الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه لازم دروم فلندروم اللهم أما ذرش جل شانه جل جلاله لغتن بريتي كركوهم ديهمن سرشت غتمي كريوس فرنزوس رغلوس أبسلوتي جسا جسية إيشوم صلاة السلام بيغامبيري تاريخي صلاة السلام familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre muslimanve cilët e kanë ndjek rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. E ndjekin sot atë rrugë do të jenë krenar, besnik, deri në ditë kur do të takohen me Allahun e madhërisht xhalla shanuhu. Inshallahu ta'ala, ligjërata e ditës sotit ka të bëjë me një çështje të rëndësishme të jetës tonë si musliman. Allahu madhërisht xhalla shanuhu ka krijuar njeriu në këtë botë edhe i ka vënë në dispozicion të mirat e Allahut të cilat edhe po dëshiron të njeriu ti numërojë nuk do të arrinte asnjëherë. Sepse edhe po ti imagjinon të disa prej tyre prapë të mirat Allahut do të jetë më shumë edhe më të numërta se sa që vetë njeriu do t'ja imagjinon të do të dëshiron të ti numëron të ato. Mirë po gjithsesi, edhe në të mirat Allahot, edhe në dalizat Allahot, ka rregullat të cilën Allahu Rabbul Alamin ka kërku që ti përmbahemi edhe Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam në kam su, në ka porosit, ka qenë shembulli më i miri i asaj se si të me qenë. Edhe ta cilët e kanë shoshnur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahabet e ti, shokët e ti, për cilët Allahu po i lavdon edhe i cilëson Kur'an me këto cilësi. Muhammedur Rasulullah walladhina ma'hu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Muhammedi është i dërguar i Allahit, nuk është asgjë tjetër përveç se një njeri prej mesit juaj, të cilin Allahu e ka dërguar me misionin e pajtëmbërllokut. Ndërsa ata të cilët janë me të janë sahabët, pasus e sunetit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ka cilësuar me dy cilësi të larta. Cilësia e parë janë të vrarë, të pa epon, pa kompromis në ballafaqimet e tyre me armikun, pa besimtar, janë të mëshirshëm, të arsyeshëm, të logjikshëm, për ulur me njëri tjetër. Sepse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ka porosit dhe i ka mësuar me qenë të tillë. Pra dhe i kur i ka rëndit në reshta, në safa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ka porosit dhe ju është drejtu me këto fjalë, shokve ti linu, bejnë e jedi, i khuanikum. Për ullunin, banu të budë, banu të kapshen, të rësyshe, kur jeni afër njani tjetër edhe në raportet e juja me njani tjetër. Pa dyshim se Allah i madhërisht dhe gjelal, njeriu që ka leju punën edhe puna është prej obligimeve të cilat Allahu xhallahu na ka obligu të punojmë në raportin të cilin do të takojmë Allahu xhallahu wa kulli amalu fa sayara Allahu a'malakum wa rasuluhu. Thuaju ti punoni, angazhohuni se Allahu dhe i dërguari do ta vlerësojnë punën e juaj, qofse edhe nuk do të ketë vlerësime të drejta të arsyeshme sot për sot këtë dynjë. Mirë po do të metet gjithmonë diçka e cila do të vlerësohet drejt të gjykatë si absolut i cili është Allahu Rabbul Alamin. Në marrëdhëniet e tona njerëzore është puna e përditshme e zanatit, tregtia që është marrëdhënie ndërnjerëzore, shkembim i mallit në mënyrë ose tjetër, borxhi, marrja apo jepja e borxhit. Një pikë shumë e rëndësishme në jetën e muslimanit. Një pikë shumë e rëndësishme. A lejohet me marrë borxh, është e lejume. Prej kujt lejohet? Nuk ka kufi se prej kujt lejohet, prej gjithve bën me marrë borxhin, në rast se është në përputhje me konditat dhe me rregullat të cilat i ka vu Allahu dhe me ka mësuar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cilat janë ato borxhe? Në rast se merr borxhin, po e kthen kryt e mallit, që i thonë mall për mall,
e jo me kamata, me fajde, me shtorica dhe me dënime dhe penalizime. Lejohat sepse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka marrë edhe prej jahudive, edhe prej krishterëve, ka marrë edhe prej atyre që s'kan qenë besimtar prej popullit ti, u ka dhanë atyne, i u ka rujtë dhe u ka mbrojtë pasunin e tyne. Ne e dini nëse ju kujtohet para disa javë ose para ndoshta edhe përmbu këtë javën e kaluar. Kemi folë për Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, një pjesë, një pamje të jetës ti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për çallët e tij ka pas një ofis, një emër që ja kanë gjithë banorët e Mekës. E ka pas emrin El-Emin. Fjala Emin është emri Emin, është shumë fjalë e vlefshme edhe me vlerë, do të thotë besnik. Pse e ka pas atë ofis? E ka pas para pejgamberit. Para se u bë pejgamber. Sepse banorët e Mekës e ka njoft Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për virtytet e tij të larta, edhe për besnikëni e pashoqë që e ka pas. Edhe s'kan pas besë pasuninë vet me elon as te evlad, as te familje, po e kanë marrë dhe kanë njoft Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Etj, ja u ka rujt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mushrikëve të Mekës pasuninë e tyre, para se të qenë pejgamber. Mirë po, arsyeja pse e kom zgjedh këtë temë dhe me rre këtë pikë. Sepse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka qenë shembulli më i mirë i atij i cili ka marr borx, ka dhënë borx edhe e ka kthy borxhin, këto tri pika. Ka bler dhe ka shit me besnikri, nuk ka mashtru. Kur e ka shit sendi nuk e ka mashtru njeri. Prandaj thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thot e kom një, thot, pejgamberin a.s.w. të thali, cili thot, rahim Allahu mri'en, rahim Allahu, rahim falli, rahim Allahu abden, sem'an idha baha, wa sem'an idha shtara, wa sem'an idha qtada. Thot, emshiroft Allahu robin e ti, i cili është i arsyshem, është i matur, është i logikshem, është besnik edhe i sinqert kur blen, nuk munohet me mashtru tjetre. Me rejt e kom qetë ma lirë ose e kom qetë ma të mirë. Me mashtru ose me përdredhu nëse e gjonë fmin e vogën ose atë aji cili nuk është shumë i mençëm me dirigju edhe me mbrojt të këtin e ti. Edhe nëse është asë i rasti, e blenë i arsyshëm. E blenë arsyshëm, është besnik në blemjen e ti. E më shirofë Allahu, atë i cili kur shetë është besnik. Është besnik e run bashkë qytetarin e ti, e run tregtarin tjetër që e ka kojshi, e run mishterin i cili vlen nuk e dëmton edhe nuk e mashtron. Rahim Allahu mri'en, kane semihan i dhe khtëda, edhe më shirof Allahu, atë i cili është i logikshëm, është besnik, është i arsyshëm, është falënderues në momentin kër e këthen borxhin të cilin ja kanë dhënë të tjerët. Ka një njeri të pejgamberi alihisatu sam hadithit tjetër të cilin transmeton Ebu Hurera radiallahu ta'ala anhu, cili sot eta rajullu ila rasulillahi sallallahu alihi wasallam bi qadai hal fa aghlaw, ka arsot një njeri të pejgamberi alihisatu sëram me lyt borxhin e vet edhe ka fillu me qenë i vrazh ose jel me vështas vrazhci ku jeni ju pse borxhin ten, pse hakun ten, pse malin ten, këto fjallë që janë vazhdimisht i ndigjojnë për njën i tjetër. Jo ngritë sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam me i dhim me ndalu. U thëtë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dauhu fa unne fja inne li sahibin haqi le me kala. Lejeni, sepse ai ka drejt me thonë fjallin e vetë. Pse ka drejt? Sepse kemi mashtru, sepse kemi tradhtu, ja kemi vënu borxhin, ja kemi mohu të drejten. Nuk kemi qenë mirë njës për të mirë në që ne ka bo kur na kemi pas nevoj. Thëtë leji, se ai e ka fjallin e ti që duhet të thotë. Fakduhu, kompenzajani ose pagujani borxhin e ti.
Fe inne khajrakum ben ahsen e këtida ahu. Se mai miri prej jush është aji cili e këthen borxhin e ti me mirësi. Mai miri prej jush është aji cili e këthen borxhin e ti me mirësi. Qështë jepim borxhin e sot? Njën i tjetërit. Nuk i di përqindjet, po do të hamendsojnë përqindjet e mija, po kom, ose jep filori borxh. Qëfar borxhjaj? Me hedije, nuk e thirë kamot. Nuk thot kamot as bajte, po hedije, ose dëmë shpërblim. Mi ka thonë hedije. Ja ka shpagu njeri borxhin, krytë e mallit, edhe ja ka thonë dy fishin kamot apo dhe fajte, edhe mi ka thonë hedije. Pa i shkret me pa pas me dhonë hedije si shalë me hi borshish. A i me pas me dhonë hedije nuk dëtyrohet me bo haramin më të madhin dynje. Me i shpal luft Allahun. Nuk e bonat haram, kërkush. Kërkush me vedije, edhe i që ka mundësi nuk e shpal, nuk i shpal luft Allahun të rëmbële me lemi. Ose, e gjojmë një të pa besë. Kur thoni pabes, a i cili e ka rejtë Allahun e të dërguarin e ti. Se në momentin kër shkon me kërcnuna, kemi folë para disa jave, frikësimi edhe kërcnimi muslimani sa të pasoja shkon. Edhe a i shkon, për shkon? Shkon e kërcnon tjetin për me marë borxhin për shkak përqinjes që ka me marë. Të fajdes ose të hedijes. Ajo hedija në thojza. Të fajdes ose të hedijes. E ju e dini sigurisht se këto gjana e Resulullah sallallahu alaihi wasallam kur janë qenë sahabët me reaguën prezencën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë lejeni sa i ka hak. Ka hak se kur ju keni qenë zora e ka shtri, doni ju ka ndihmu. Ju e keni poshtru, ju e keni dhunu, ju e keni tradhtu, se ja keni vënu hakun e tina. Pra ndaj këtheni borxhin, se maj mirë për jush është ai cili e këthen borxhin me mirësi. Ma i miri për jush është ai cili e këthe borxhin me mirësi. Jo të angazhu ka padai, cilët kanë me shku me i frigu, me i kërcnu musliman, në në të borxhin të rëmën të asaj, të hedive, po thëmë të thojza. Qishoni i fardereze kemi vrina, edhe qishosht tradita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Një hadith tjetër që të nësëmëtan, Said ibn Khudari, radallahu ta'ala anhu, Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, mai miri prej muslimanve, afdalu l-mu'minin e rajulen, semeha l-bera. Aji cili është i logjikshëm, i arsyshëm, i matur, pra po këthejë, kur shet, kur bën tregti, kur shet, i matur edhe arsyshëm kur blen, i matur edhe arsyshëm kër kërkon borxhin, kër kërkon borxhin, nuk rënë, po i tregon arsyet e vërteta pse e don borxhin. I jep dëshmitart, i ofron dëshmitart edhe afatet për kthimin e borxhit. Edhe i logjikshëm, i ndershëm, besnik, kur e kthen borxhin, falënderues. Jo Zoti na rujt mënyrat edhe në format që sot na i njohim fatkesisht në mesin tonë, edhe gjithë ditën lavdohemi edhe rrejmë gjyks. Edhe thojmë fjalë të madhe si besimtar e bile bile një pjesë e mire, një me kanë vrinë qasë dhe rezit nalë, sa që të tjerët jonë pa besimtar, vetëm ata jonë besimtar dhe kanë drejtë me dalë me i dhunu, me i frigu, me i nënshmu, me i poshtru musliman të tjerë, në emë në zjerë të borxhit një vlaut, ose ashtu qujtërit vlaut. Qëfar vlaut është ai cili lejon me dhonë pasunin e ti me fajde? Qëfar vlau është ai cili të angazhon ty në emër të vllazëllakut me shkuë me kërcu dhe me frigu muslimanin? Qëfar vlau është ai cili nuk është në gjendje me hjek dorë pe haramit të Allahit edhe pse ka këthy mallin e ti, kryt e mallin? Qëfar momini dhe qëfar besimtari është? E ka përshkru Resulullah sallallahu alaihi wasallam, cili është ai besimtari që kërkohet edhe jemi të obligum me ju përbajt nëse të shirojme qenë ma të mirë për i besimtari. Sepse besimtar është edhe ai cili është prej shahadetit. Mirë po ka dallim të madh besimtari i cili është në shkallën më të lartë edhe ai cili është në shkallën më të ulët. Ka dallim ai cili e shqiptan imanin edhe nuk e kryen asnjë punë të imanit.
Ka dalima i cili i kryn pun të imanit edhe i shkatran veprat e ti me këto sielet pa dëshirushme që në ngalën Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe i cili në asë një moment asë mendjen e ti nuk ja lejon vetë vetes ndalesën Allahut edhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Po kanë dalime të paja. Është lehtë mi thonë vetit besimtar. Është lehtë me dëshiru qenërit besimtarit ma i mirë dhe ma i vlefshmi. Mirë po jo nëse i shkatrojmë, i dhunojmë veprat tona të mira me kësisjene dhe me kësisjendrinë. Rënda e lusim Allahum Rabbul Alemin, që në boj për atyre të cilët jemi të motur, jemi të besnik, jemi të sinqer, jemi të përullim kur blejmë, e bojmë të njëjtë në gjohë dhe kur shesim, nëse kemi nevoj, sepse borgji është mjet me cilin Resulullah sallallahu alaihi wasallam ne ka leru njeriu, me i hape dhe me i zgjidhi sa qeshet dynjas. E marrim me faqet bardhë, pa rënd e pa dalavere, pa mashtrime, po me pesmikri plot. E shkruim edhe dëshmojmë me dëshmitarë. Edhe kur vjen koha e kthejmë me përullje, me besmikri, me falenderim ndaj Allahut, e natyrisht duke mos haru me i falenderu. Edhe ata cilët kanë qenë sebeb që një qeshtje jo të dynjas zgjidhë. Sepse Resulullah sallallahu alaihi wasallam në mëson edhe sot, ai i cili nuk i falenderon njerëzit për ndihmën, për përkahjen, për mirësitë që ja kanë bërë, atëherë nuk do ta falenderoj as Allahun Rabbul Alamin. Elusim Allahun Rabbul Alamin që t'jem për atyre të cilët jemi në mesin e besimtarëve më të mirë, të pajisim me gjithë ato cilët na bojnë me qenë në të shkallën në të dërgjë. E falenderojmë Allahun e madhëshën dhul gjelal, ashtu se falenderoj Ademi alaihi salatu wassalam herën e parë, e insha Allahu ta'ala do ta kemi nasib mujesër që duaja jon e fundit dyrët e shëllënetit jetën alhamdulillahi rabbil alamin. Pazën nërëm Allahu dhul gjelal e ka lecu jetët e besimtarit, i ka bas zhjidhje ma gjallë Allahu le konfidini min haraj. Allahu këtë din ka bas zhjidhje të vazhdushme. Nuk ka qërso ka që dhe mure të mbyllën. Njeriu obligohet edhe ngarkohet asë e ka mundësin. Sepse Resulullah sallallahu alaihi wasallam në porosit edhe thot, idha amartu kumbi shejin, fëntehu, idha nëhejtu kumbi shejin, fëntehu, idha amartu kumbi shejin, fëntu bihime të statakëm. Në qofë se ju kom ndalu një sen, ndalesën duhet me ndalu për ty. Sepse nuk ka fajde, nuk ka hajde për isaj, nuk ka dobi për isaj. E mërëm shembulin kamaten, fajde, a ka dobi për isaj? Nësë një mënyrë, për kundra zi, njeriu e shkatron edhe për mrengja, sepse e linë dy cilësit të cilat nuk jonë njerëzore. E para lakbi në të që sosht e tija, e dyta uri. Lakmi për atë që nuk është e tija, nuk është e arritshme, edhe nuk është rizikri ti, edhe urin, pangopsi, sa më shumë që të merë dhe të fiton për ati biznisit në dy, a i ma të e do të ishtohen lakmit edhe ishtohen apetitet që me shtin pun atat lakmin edhe atat dredhinjët i që i danë më lehëllë. Cilën do haram merë edhe krahësone, a është i dobishet, edhe nëse ka dobi, në i farë dobije, ansore, minimale, domi është maksimale dhe i pari parushë. Andaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam thotë, nëse ju kom ndalu, ndalohuni rrëtsisht, s'ka diskutime, po duhet pa tjetër ndalohuni. Dërsa në qofë se ju kom urdhëru me punu diçka, atëherë i punoni asë sa keni mundësi e Allahu nuk në nga këllari këni një fullahë nëfse, illa vusaha. Allahu nuk e ngarkon asë njërin prej jush, përveç se ato që kemi mundësi. Këto është ka i thashtë, të gjitha janë kompetencat edhe mundësit tona. Me ndalu prej haramin, me ble dhe me shqit me sinceritet. Me ble dhe me shqit me besikri dhe sinceritet. Nëse keni nevoj me kërku bërgj, me marë edhe me dëshmu, me këthy edhe me falenderu. E jo, Zotin Arujt, me marë në emën të bëgjit edhe me avjedhë pasurin tjetër. Me marë në emën, me dhonë në emën të borgjit, edhe me shkatru tjetër. Tu i thirë fajdet edhe shtojcat, hedije dhe dhurata. Sepse, ju nuk mundeni me mbashtu Allahun Rabbul Alamin.
Ata të cilet e kanë humb besimin, kanë mashtrojnë. E mashtrojnë vetë vetën e tyre. Mundohen dhe mendojnë që e kanë mashtru Allahun. Dhe sa Allahu ja u kthen mashtrimin e tyre, ashtu si kurse që kanë menduat. Ndaj të kemë frikën Allahun, të jemi nivelin, edhe një herë po thëmë, të qenë një të sinqerë, të matun, besnik, kur blejnë, besnik edhe të matun kur shesin, besnik edhe të matun, edhe të ndërgjeshëm kur marim përsh, të ndërgjeshëm për ullun, besnik falenderus, kur e kthejmë boshin, nëse dëshirojmë me qenë matë mirë e besimtarë. Allah me izet islamu e muslimin, o adhin le shirke o mushrikin, Allah me nësurna me nësërëti, e lusim Allahun e madhëshëm dhul gjelar që ta ndihmoj islamin edhe musliman, të ndihmoj e ta musliman që jetë ndihmon e përkrahen, në asë një moment duke haru një anë i tjetëri, e lusim Allahun e madhëshëm gjendashanu që t'i shërojt smurët tanë, t'i mshërojt vdekurit tanë, t'i lirojt burgosurit tanë, t'i gëzoj spako ose spako ti, ti pajtoj zemët e gjitha tyve që jetë angst po presin endë lajmit për madhëshu të dyne. E lusim Allahun Rabbul Alamin që gjitha ta popoj, musliman, po edhe jo musliman nëse janë që po vujnë prej këthetrave të egra të zullumit e zullumqarve, Allahun Rabbul Alamin së ma shpejt, t'ja u qenë rrug të kajrit, t'ju jetë lirin, t'ju jetë të mirat e dynjas në mënyrë që ta njohin Allahun edhe ta fitojnë të mirën e madhët e akheritit.